Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në program. Presidenti i Republikës, sikur se e keni ndjekur dhe në transmetimet e sotme të ADCN, ka dalë një konferencë për shtyp që në mëngjes herët për të thënë se vendimi që mori dje kolegji zgjedhor që lanë në fuqi një vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të mos çregjistruar Partinë e Unitetit Kombëtar, nuk është një vendim që ka të bëjë me dekretin e tij për heqjen e datës së zgjedhjeve, pra për çdekretimin e datës 30 qershor. Presidenti i Republikës vazhdon të këmbgulë në qëndrimin e tij se nuk ka një datë zgjedhjesh dhe 30 qershori nuk është data kur duhen mbajtur zgjedhjet, cilat pra nuk kanë një datë. Ndërkohë nga ana tjetër, Partia Socialiste, sikur se e kemi ndjekur, edhe sot ka vazhduar fushatën e saj e vendosur të mbaj zgjedhjet në datën 30 qershor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pasur sërish sot mbledhje me një rendite nga më të zakonshmit në punën e këtij institucioni, me ndryshim vendodhjesh të komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor, me ndryshim personash. Ka miratuar gjithashtu dhe listën e gazetarëve të televizioneve, përfshirë televizionin ton, që do të ndjekin zgjedhjet në datë 30 qershor. Ç'do të ndodhë në datë 30 qershor? Ç'është ky vendim i kolegjit zgjedhor? A është ai në fakt një certifikim i vendimarrjes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Për të gjitha këto kam kënaqësinë të kem sot në studio zëvendës kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Denar Biba. Zoti Biba, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Andri, Ka pasur në fillim të këtij viti edhe kryetarin, zotin Klement Zguri. A mund të themi që kam tani kryetarin de facto të KQZ-së? Jo, keni nën kryetarin de jure të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kam parasysh që zoti Zguri u largua dhe nuk mori pjesë në vendimarrjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve fill pas nxjerrjes së dekretit të Presidentit të Republikës për çdekretimin e datës 30. Po mungoj vetëm 2 palë mbledhje dhe pastaj prej atëherë zoti Zguri është i pranishëm në të gjitha mbledhjet tona. Nuk e di sepse nuk më pëlqen të komentoj individet, doja të diskutonim tjera gjëra këtu, po de facto dhe de jure praktikisht kryetari i ka njohur zgjedhjet, sepse për çka se del kundër në çdo lloj vendimarrje, në fakt del kundër vetëm asaj vendimarrjes së vogël, sepse përndryshe nga momenti që merr pjesë në mbledhje, debaton, pyet, kërkon argumente, informacion nga administrata. Ajo që më bëri përshtypje ishte sot për shembull qëndrimi i tij ndaj prefektëve që kishin kërkuar, po dhe ju morët fjalën fill pasi dhe thatë nuk e heq presën zoti kryetar. Me shumë të drejtë, kryetari shpreh interesin dhe shqetësimin e tij për mbarvajtjen e zgjedhjeve, është drejtuesi i institucionit që menaxhon zgjedhjet. Do të kishit marrë drejtimin de facto të KQZ-së nëse zoti Zguri do të kishte dhënë dorëheqjen, do të ishte larguar? Nuk do të ishte as pak e këndshme, sepse momenti politik është i vështirë dhe nuk është se nuk kam marrë kosto në një mënyrë ose në një tjetër, edhe personale, kështu që më vjen mirë që zoti Zguri nuk e ka dhënë dorëheqjen, jam shumë i kënaqur për këtë. Po ju e kishit menduar zoti Biba dorëheqjen në rast se vendimarrja e kolegjit zgjedhor tje nuk do të ishte ajo që është? Po e kam thënë dhe djem në një lidhje direkte me një kolegun tuaj që po e kisha menduar. Ka qenë një 2 ditë relativisht ancioz, sepse unë kam dëgjuar shpesh disa politikanë të caktuar sketch e përgatitur e tjera. Për sa më takonte, gjithçka mund t'ishte. Fare mirë, kolegji mund të përdorej edhe si një mekanizëm, nuk duhet të ofendojnë asnjë lloj rrethana ata gjyqtarë të nderuar, por në hipotezat e pafundme që mund të mendoheshin, veçanërisht kur ke ankthin e një vendimarrje tënde shumë të rëndësishme që po të gjykohet nga një trup që nuk je ti, po janë të tjerë, pare mirë, kolegji, kisha dëgjuar tash e theme, mund të përdorej edhe si mekanizëm për të rikthyer situatën nga e para, pra për ta risjell në lojë dekretin e presidentit, cilin me jashtëzakonisht shumë korrektesë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pa çka se me një vendimarrje të guximshme e kishte konsideruar absolutisht pavlefshme. Kështu që fare mirë dhe ajo mund të ndodhte, por në thelb
mund të ndodhte vetëm duke konstatuar, duke e cilësuar vendimarrjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si të pavlefshme, si të palishme, kështu me radhë, gjë që do kishte konsekuenca për të gjithë ata anëtarët të komisionit të cilët ishin pjesë të kësaj vendimarrje, natyrisht edhe për mua. Do kishte konsekuenca, do thotë që zotërinjt atje do të kishin dhënë dhe ata dorëheqjen? Jo, nuk e di, nuk ka lidhje, nuk është se keni domosdoshmërisht dorëheqjen jo. dhe as nuk funksionojmë kështu, si nuk është se jemi janë komunikuese me njëri tjetrin, jemi kolegë, po flas për veten time. Po ju pse do ta jepni dorëheqjen? Nuk po them se do ta jepja dorëheqjen, por po e mendoja, sepse ne nuk ndos për ditë, madje për ta sjell, për ta perifrazuar do t'i rikthehemi në thelb vendimit të kolegjit, po mbetemi pak tek dilemat to be or not to be. Për ta perifrazuar në shkodranishte, sepse edhe ashtu e kam dëgjuar nga një personazh i cili është bërë shumë mediatik kohët e fundit, tha, a më thuti mu, tha, a gjen ti, tha, ndonjëherë, tha, në ndonjë vend botës një vendim KQZ-së i cili ka shpall të pavlefshëm një dekret presidenti marr. Pyetja është, a gjen dot në këtë botë një vendim presidencial, dekret presidencial i cili të ketë shfuqizuar në këtë lloj versioni datën e zgjedhjeve ta ketë lënë vendin pas një datë zgjedhje, pastaj kërko a ka një vendimarrje KQZ-së dhe çka bëre ajo vendimarrja e KQZ-së me dekretin në fjalë. Çka duhet të them është që përveç vetëdijes profesionale, që duhet të jetë e lartë, sepse vendimarrja është tepër e hollë në këtë rast, identifikimi i pavlefshmërisë absolute të një akti është realisht një proces i komplikuar juridik, kërkonte edhe guxim si vendimarrje. Në çfarëdo lloj rrethane. Na quaj të çmendur nga një perspektive të caktuar nga njerëz që nuk e duan komisionin ose që nuk na duan ne. Por një vendimarrje ishte shumë e guximshme. Në momentin kur presidenti bëri atë veprim, ditën që 10 qershore, po, ju mbani keni fiksuar të datën 10 qershor e hënë, kurse unë kam fiksuar një intervistë shumë të rëndësishme të zotit Matthew Palmer, i cili në fakt bënte përgjegjës ose thoshte në atë intervistë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të bënin përgjegjës për dhunën e ushtruar në protesta, deri në atë moment kishte element të dhunës në protestat e opozitës, zotin Basha dhe zonjën Kryemalli. Fiksa të ditë, pikërisht atë ditë, presidenti doli dhe ajo që unë dhe besoj dhe shumë të tjerë me njohuri jo të thella juridike, menduam se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do ta ndiqte vendimarrjen e presidentit, sepse deri në ato momente, edhe ndërkombëtarët, edhe Partia Socialiste, edhe kushdo thoshte, ne kemi një ftesë nga presidenti. Data 30, e mbani mend si frazë, është një ftesë për të qenë në datë 30 të ftuar nga presidenti. Dhe presidenti në një farë mënyrë e hoqi alibin të gjithëve, ndërkombëtarëve dhe aktorëve vendas që thoni se datën 30 na ka ftuar presidenti. Kur morët mësuat këtë qëndrim të presidentit, cili ishte impakti, reagimi parë? Shok, nga aspekti profesional ishte shok. Pse, ju feksi që në atë moment... E pabesueshme se si mund të ndodhte... Antilishmëria, le të themi, e vendimarrjes? Presidenti ka një kompetencë. Në 92, pika G e Kushtetutës, i jep të drejtë, i jep një kompetencë, i jep një autorizim kushtetues presidentit për të caktuar datën e zgjedhjeve. Kompetencat nuk janë të drejta, janë detyrime, të cilat një autoritet publik duhet t'i ushtrojë dhe duhet t'i ushtrojë. Nëse shkojmë në legjislacionin shqiptar, Kodi për procedurat administrative sakson qartë se kompetencat duhet të ushtrohen dhe çdo veprim i cili kryhet për të pamundsuar ushtrimin e kompetencave është i pavlefshëm. Në pozicionet në cilat ne jemi, unë jam funksionar publik, presidenti është funksionar publik, ministrat janë funksionar publik, çdo prokuror, gjyqtar, çdo polic në rrugë është funksionar publik, natyrisht në nivelet caktuara. Ne kemi kompetenca, sepse përndryshe nuk e ushtrojmë dot detyrën tonë. Ne kemi aq kompetenca sa na njeh kushtetuta edhe ligji. Po themi 10, po them 15, po them 1500, po jo 1501. Jo 1502, 1500. Aq sa ligji apo kushtetuta ka parashikuar. Ne duhet t'i ushtrojmë këto kompetenca.
çfarë ndodhi dhe çfarë ka ndodhur dhe në këto momente që ne jemi duke folur, është që vendi nuk e ka një datë zgjedhjesh. Pra presidenti, duke shfuqizuar dekretin e mëparshëm me anulim, që dhe këtu kemi një kontradikt ligjore shumë interesante dhe realisht interesante, dekreti cilësohet për shfuqizimin e dekretit numër 10.000 e ca, dhe në përmbajtje thot vendosi anulimin e datës. Ose shfuqizim ose anulim, nuk mund të jenë të dyja se janë institucione të ndryshme të drejtës. Shfuqizimi është që nga sot e për të ardhmen, anulimi është që sot edhe në të shkuarën. Por janë këto janë realisht element mund t'i quash kështu tashmë që gjërat janë trashur kaq shumë dhe po presim kopaçe. Po ju riformuloj pyetjen, po ja bëj ndryshe. Nëse presidenti do të kishte dekretuar datën 30, siç e bëri shfuqizim, do të kishte dhënë një datë tjetër, do të kishte dekretuar një datë tjetër. Do të ishte i ligjshëm vendimi? Për fat të keq dhe në gjykimin tim personal, në mënyrë jo dhe aq mirë të menduar, presidenti zgjedhi datën 30 qershor si datë të zgjedhjeve. Ndërkohë që periudha zgjedhore është 15 mars 30 qershor, fare mirë mund të kishte zgjedhur një datë më të hershme se sa data e fundit. Unë mendoj se shtetarët duhet të jenë të kujdesshëm në vendosjen të themi epiketave të tilla, sepse gjithë çfarë gjërash mund të ndodhin. Gjithë çfarë gjërash. Fenomene natyrore të cilat janë pa parashikueshme, të cilat nuk kanë përse të afektojnë ose ti duhet t'i japësh mundësi vetes dhe qytetarëve tu dhe kolegëve politikan për të pasur një hapësirë ligjore për të manovruar, pra hapësirë për manovër. Mund të ishte caktuar data 23 qershor, mund të ishte caktuar data 16 qershor, mund të ishte caktuar data 9 qershor, të gjitha data të ligjshme. Dhe nëse do të ishte caktuar të themi data 9, do kishim hapësirë për të caktuar data të tjera. Duke zgjedhur përfundimisht datën më të fundme, skajin e periudhës zgjedhore, çdo datë tjetër që do të caktohej nga presidenti, natyrisht nuk mund të caktojë data 29, sepse do ishte data 23, sepse do të ishte paradoksale. Po kërkoj shtyrja, jo bërja më e hershme. Atëherë çdo datë tjetër në korik apo gusht, apo dhe në periudhën e dytë zgjedhore, do të ishte të dytë zgjedhore. Cili është problemi? Pse do të ishte edhe në periudhën e dytë zgjedhore që është nuk ka legjislacion pa një filozofi mbrapa. Kush është legjislacion, filozofia mbrapa këtij legjislacioni gjithëpërfshirës, ku përfshihen edhe normativa kushtetuese dhe normativa ligjore. Filozofia është e thjeshtë. Demokracia, pushteti i popullit. Ne kemi një keq kuptim me demokracinë, ne të gjithë shqiptarët. Një keq kuptim, një mungesë intimiteti, një marrëdhënie të sforcuar. Ne nuk na ka buruar së brendshmi demokracia, ne në 90-ën thjesht na e adoptuam si një mënyrë qeverisje, se me që kështu ka funksionuar në Itali, Gjermani, ec ta bëjmë edhe ne, por nuk është se e kemi tonën natyrore. Edhe kam dëgjuar edhe nga gazetar këto ditë që po arrin në një lloj konkluzioni, është pak i trisht. Unë nuk do doja që të ishte konkluzion kjo gjëja, po sidoqoftë që ndoshta jemi pak të shpejtuar me demokracinë dhe do duhet kohë. Fenomenet që po ndodhin këto edhe këtë ditë e fundit tregojnë që ne do duam kohë për të pasur një demokraci të pjekur. Vazhdojmë me filozofinë. Pushteti i takon popullit. Për te klisheve, kjo duhet besuar. Ne kuptojmë si klishe, se ne e kemi me të lexuar, nuk e kemi intuitive, nuk e kemi të brendshme. Me të jetuar. Duke e lexuar, duke na u imponuar nga konventa, deklarata, kryesisht akte normative apo dhe ideologjike, filozofike të botës perëndimore, të cilat nuk kanë qenë tonat, por ne po tentojmë t'i adaptojmë, ne e marrim si klishe këtë që pushteti i takon popullit. Kjo duhet besuar, seriozisht duhet besuar. Seriozisht, Endri, duhet besuar, sepse nuk funksionon po nuk e besove. Dhe nëse pushteti i takon popullit, atëre populli ka pushtetin. Që ushtron sipas kushtetues, të cilin e ka të pamundur ta ushtroj vetiu, e ka të pamundur ta ushtroj përveç se me referendume të cilat dhe gjithashtu në Shqipëri tregon që dhe populli shqiptar nuk është i pjekur gjithashtu posaçërisht për demokracinë.
fakti që ka fare pak referendume, përveç faktit që duhet thënë që ka një ligj as pak dashamirës për referendumet në Shqipëri, që meriton urgjentisht të rishikohet nga e pare, më lejo ta mbaroj të gjithë idenë, do të thotë që populli, i cili ka pushtetin dhe që nuk e ushtron dot vetë, ka vendosur që një herë në 4 vjet administratorët e këtij pushteti të kontrollohen nëse e kanë ushtruar mirë ose keq pushtetin për këto 4 vjet. Një herë në 4 vjet, jo një herë në 4 vjet e 1 muaj, jo një herë në 4 vjet e 6 muaj, jo një herë në 5 vjet, jo një herë dhe nuk e dim se s'kemi datë zgjedhjesh derisa presidenti t'i mbushet mendja se kur do vendosi datën e zgjedhjeve. Apo ta mbaroni. Kështu që një herë në 4 vjet do të thotë në datë 30 qershor bie zilja për të bërë 4 vjetëshin. Përse në ligj thuhet që në ligjin për pushtetin në vendor, thuhet që këshilltarët bashkiak apo kryetari i bashkisë qëndrojnë detyrë derisa vjen pasardhësi. Sepse legjislacioni shqiptar pikërisht në ndritën dhe ndikimin e akteve të ngjashme të vendeve demokratike ka adoptuar një të themi procedurë e cila e nis momentin e zgjedhjes disa muaj ose pak kohë më herët se sa të bjerë gongu final i mbarimit të mandatit. Gongu final është në 10 korik. Pra të gjithë të mandatuarit e pushtetit lokal, qofshin këta kryebashkiak apo kryetar apo këshilltar bashkiak, nuk e kemi nxjerr kurrë rezultatin në Shqipëri brenda të zgjedhjeve dhe nuk e kemi bërë kurrë tranzicionin e pushtetit brenda të zgjedhjeve. Në zgjedhjet e 2015-s ka dalë rezultati në 10 korik. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mban datën 10 korik, mund ta konsultoni, e keni në faqen tonë të komisionit. Ka dhënë fati për kolegjin zgjedhor, për ankimin në kolegjin zgjedhor. Ka dalë në 10 korik. Më beso kur po të them, sepse nuk do të kisha guxim ta shpallja, po që se nuk do të ishte. Po nuk është efektiv. Më fal, në 10 gusht. Në 10 gusht. Okej. Pra 10 gusht. Në 10 gusht, në 10 lapsus. Ishte lapsus. Në 10 korik, nuk do të kishte mbaruar periudha e ankimimit. Çka do të thotë që kryetarët e bashkive Jo, në 10 korik po, në 10 gusht kur ka marrë vendimin komisioni që ishte lapsus. Kështu që s'ka rëndësi, ajo që dua të them është që ky 10 koriku kaq afat. Jo, i rim 10 gushtit. 10 gushti është në 10 gusht. Në 10 gusht mbaron midis 9-s edhe 11-s. I gjithë të tjerëve. Ndërkohë prandaj zgjedhjet bëhen në 30 qershor. Dhe midis datës 30 qershor, kur janë zgjedhur të rinjt, ata që do të jenë në detyrë në momentin deri në 29 ose në 30 qershor, do vazhdojnë të rinj deri në bërjen e betimit të tjerëve. Pikërisht këtë kuptim ka ai ligj për të mos krijuar boshllëqe institucionale. Të vim tek logjika e përfaqësimit që ju thatë, po t'i vendosim në peshore. Nga njëra anë, përfaqësimin, faktin që pushteti në Shqipëri thatë ju ushtrohet nga populli nëpërmjet të zgjedhurve vetë, dhe le të themi këtë moment se kur i mbaron apo kur i fillon mandati të zgjedhurve lokal. Antarë këshillave bashkiak dhe kryetarë bashkie. Fakti që një pjesë e popullit nuk e sheh veten të përfaqësuar në këto zgjedhje. Se për këto zgjedhje. Në fakt në çdo zgjedhje. Në çdo zgjedhje, një pjesë e qytetarëve nuk e shohin veten të përfaqësuar. Unë po e ndaj. Në këtë rast është më radikale. 50-50, gjys për gjys. Nuk i hy shifrave, mund të jenë sepse i bie të bëj pastaj sondazh, të them ka më shumë ta, po sapo të zerove një grupim shumë të rëndësishëm shoqëror që është zona gri, ose qytetarët të cilët nuk mund të konsiderohen as si votues të SDA-s. Bëjmë marrëveshjen e fjalës të themi 1/3. 1/3 njëri krah, 1/3 në mes. 1/3 nuk e sheh veten të përfaqësuar në këtë zgjedhje. Atëherë nuk mendoni se do të ishte gjithmonë në bazë të frymës dhe mënyrës se si ju interpretuar ligjin e arsyeshme që të përdore dhe periudha e dytë zgjedhore, periudha e vjeshtës që ne në kod zgjedhore kemi, për t'i lënë hapësirë, mundësi që të gjendet një mënyrë që gjithë populli ta shoh veten të përfaqësuar me alternativa. Po marr shkas, nuk e kisha ndërmend të t'ju pyesja për këtë periudhën, po e marr shkas nga argumentimi që u bët për se po ti vësh në kandar gjërat, në peshore, duket sikur ju keni drejt kur thoni që populli duhet përfaqësohet. Filozofia e qeverisjes është që pushteti takon popullit.
ju po vendosni në kandar një peshë e cila ka një emër dhe quhet demokraci. Në fakt, e lëm vetëm, uroj shumë që auditori i A2 CNN-it, ndjekësit atyre, ata qytetarë cilët po në ndjekin ne tashi, ta kenë vëmendjen dhe mos ju duket shumë e hollë kjo që unë po them tashi, pa çka se do mundohem ta them në mënyrë më të thjeshtë të mundshme. Do ritransmetohet edhe shtunën, dita e shtjes zgjedhore, se kjo nuk quhet prishje e shtjes zgjedhore. Jo, sa kohë nuk keni nuk kandidat, besoj. kështu që okay. Demokraci, dhe këtu do duket tamam realisht blasfemi, po jo pak, jam i bindur jo për veshët tuaj, po për disa vesh do duket blasfemi. Demokraci kemi pasur dhe në kohën e para 90-s. Dhe duket paradoksale se si mund të kemi pasur demokraci në diktaturë. Në fakt, qeverisja hoxhiste, diktaturë, e padyshim diktaturë, qeveriste dhe kishte mbështetjen fatkeqësisht për arsye nga më të ndryshme, daq sepse njerëzit ishin të verbër, daq sepse nuk e kishin idenë se ç'ndodhte jashtë Shqipërisë, daq sepse represioni ishte i atij lloji që i kishte shplar trut e tyre, por shumica e shqiptarëve e mbështesnin, të paktën deri në periudhën 45-85, 1945-1985 e kanë mbështetur regjimin. Kanë qenë shqiptarët ata që mbanin ato radhët kilometrike dhe që qanin për Enver Hoxhën. Demokracia në vetvete e lën pas një lloj kontrolli, nuk është gjë tjetër vetë se sundimi i shumicës matematike, 50% e shqiptarëve plus 1 të cilët sundojnë pa pikën e mëshirës mbi 49% të shqiptarëve. E lën e tillë, demokracia është vrastare, është realisht vrastare. Demokracia që të mos shndrohet në varhimse e vetvetes, kërkon shtetin e së drejtës, kërkon republikën. Kështu që po më vure në balancë vetëm demokracinë, po, periudha tjetër zgjedhore është e rëndësishme dhe duhet marrë në parasysh. Po më vure, po i shtove demokracisë dhe shtetin e së drejtës, atëherë shteti i së drejtës kërkon që presidenti ti përgjigjet atyre kompetencave që ka dhe të mos shpiki kompetenca që nuk i ka. Në një shkrim që ju keni publikuar në vitin 2007 tek Gazeta Shekulli, pak doktrinë mbi presidentin, ju thoni tekstualisht: politika duhet mbaj mirë parasysh se nevoja për një kryetar shteti vjen pasi sistemi parlamentar, pra ky që ju folët, ky që bën përfaqësimin e popullit, ka dy defekte të mëdha: mosqëndrueshmëri politike dhe mungesën e një organi të drejtuar nga një person i vetëm. Dhe më poshtë shtoni, duke qenë se zgjidhet nga një shumicë e madhe parlamentare, presidenti vendoset mbi të gjitha palët, megjithse nuk ka asnjë funksion themelor shtetëror, për shembull të drejtimit politik, administrativ apo ligjor, kushtetuta i mundson atij të ndërhyjë në të tre këto funksione përmes atributesh që i mundsojnë të mos thjesht një noter apo drejtues ceremonish. Akoma më tej, në situata krizash politike apo të jashtëzakonshme, pushteti i tij, prej presidentit, rritet thelbësisht pasi presidenti merr pushtet vendimarrës në zëvendësim të organeve të tjera kushtetuese për të ruajtur unitetin e popullit. Fundit citimit. Çfarë ka ndodhur? Nga 2007 deri sot. Sa jurist i mirë, kam qenë dhe vazhdoj të Keni jenë. qenë. Edhe vazhdoj të jenë, të siguroj. Shumë bukur. Ka një kontekst. Mua më pëlqeu shumë. Po ka një kontekst. Dhe mua më duket Dhe unë nuk i ndroj- si e shkruar si për sot. Nuk i ndroj absolutisht ai Denari, vetë se është maturuar. Atëherë ishte Denar, sot është Denar Biba, shumë njerëz është vetëm Biba, disa të tjerë edhe në mënyrë abuzive, por Shiko, francezët kanë një shprehje, thonë vetëm budallaj s'ndryshon mendim. Por jo, po unë nuk kam ndruar mendim. Për atë unë gjë. uroj që ju të keni qenë i pjekur Ka një shumë seriozisht. shumë seriozisht, ka një kontekst ai shkrim. Nëse nuk gaboj titullohet pak doktrinë për presidentin. Doktrinë për presidentin, po. Unë kam qenë dhe jam për një president të zgjedhur nga populli. Dhe jo për një president
si ky që kemi sot. Po këtu nuk e thoni. Pra kur thoni që presidenti merr fuqi, ju e merrni për të mirëqenë që presidenti dhe ju sapo ju e thoni. Presidenti, duke qenë që presidenti thotë zgjidhet nga një shumicë e cilësuar 2007-ën. Kur ka ndodhur ndryshimet kushtetuese që 2008-ën, po pakëndsi ka. E bën presidentin realisht noter në 2008-ën. Ai shkrim ndër të tjera, për aq zë sa kishte ai djali që e ka bërë atë shkrimin. Zotëria thotë që unë thotë nuk jam noter. Këtë do të... Nuk është çështje dëshirash. Ju do thoni që kushtetuta e 2008-ës nuk është e atill. Kushtetuta e 2008-ës e zhveshi nga një seri kompetencash prej vërteti presidentin e Republikës. Unë personalisht mund të shkoj edhe më tepër sot për ty, për vete dhe për ata që na dëgjojnë, dhe të them që kompetencat që i kanë mbetur sot presidentit, gati jo bien ndesh, sepse nuk do të ishte një term i gjetur kushtetues, por nuk janë në lartësinë e terminologjisë me të cilën hapet pjesa e 4, nëse nuk gaboj, që flet për presidentin e Republikës, që e cilëson atë garant dhe përfaqësues të unitetit kombëtar. Kjo kushtetutë e 2008-ës, kjo që kemi sot, që u bë me marrëveshje midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, në një nga ato dashurit periodike që kanë pasur, 2008, 2017 e kështu me radhë, edhe ndoshta edhe në të ardhmen, po jo gjithmonë për keq, por në këtë rast në lidhje me ndryshimin e kushtetuese të 2008-ës jo dhe aq për mirë në gjykimin tim, këtu mund të ketë vend edhe sistemi zgjedhor për tur i parë. Ndryshimet kushtetuese na çuan tek një president i cili në mënyrë të vazhdueshme ka për të zgjedhur nga një mazhorancë e thjesht parlamentare, nga një ngjyrim tipik, nëse do të jetë i majt apo i djathtë, dhe njohëm zotin Nishani, njohëm edhe zotin Meta i zgjedhur ekskluzivisht nga Partia Socialiste. Sepse përpara ndryshimeve të 2008-ës, në rast se nuk arrijej shumica e cilësuar, kalonte parlamentin në zgjedhshkrie, kalonte kurse tani ishte shumë e vështirë në atë kohë, ishte shumë e vështirë. Nëse nuk arrihet, zgjidhet me 71 vota. Mirë, t'ju bëj një pyetje shumë për të kaluar pjesën e dytë në një pauzë, pastaj rikthehemi pjesën e dytë. Kush e përcakton datën e zgjedhjeve? Presidenti i Republikës. Si një kompetencë kushtetuese, ja u thash, është autorizim kushtetues. Ka detyrimin ta përcaktojë. Nuk është thjesht po do e përcakton, nëse do nuk e përcakton. Sot presidenti i Republikës ka thënë nuk mund të mbajë zgjedhje sa kohë që nuk ka një datë zgjedhjesh. Absolutisht që ka një datë zgjedhjesh. Është data 30 qershor e përcaktuar me dekret presidencial. Presidenti është ai që përcakton datën e zgjedhjeve. Ky president ka shfuqizuar dekretin e tij. Jeni duke ngatruar postin me individin. Funksionari publik, presidenti i Republikës, me të gjithë kompetencat e tij, në respekt të kushtetutës dhe të ligjit, në datën 5 nëntor 2018 ka firmosur dekretin i cili cakton datën 30 qershor si datë të zgjedhjeve. Do të kalojmë në një ndërprerje publicitare dhe do të rikthehemi. Kjo gjë është bë për të vazhduar argumentin pikërisht këtu dhe duke e marrë edhe me vendimin e kolegjit zgjedhor ditën e djeshme për të parë se përse ka një dallim midis individit president dhe presidentit si funksionar i shtetit. Të nderuar teleshikues, qëndroni me ne, me zotin Denar Biba, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, rikthehemi më njëherë pas një ndërprerje të shkurtër. Rikthehemi sërish në studiot nderuar teleshikues, pas kësaj ndërprerje jemi me kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Denar Biba, i cili në fakt refuzoi në fillim pjesës parë të tashite veten apo ta interpretonte pozicionin e tij si kryetar de facto i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sepse kryetari de facto dhe de jure, zoti Klement Zguri, pavarësisht se në fillim pas nxjerrjes dekretit presidentit tha që nuk ka më një datë zgjedhjesh, përsëri ka marrë pjesë në mbledhjen e sotme, ka miratuar dhe listën e gazetarëve të A2CNN ndër të tjera që do të ndjekin këto zgjedhje, kështu që kryetarin e kemi. Ju deri dje mendoni dorëheqjen ishte rradha juaj për të menduar dorëheqjen, sepse kishin vendimin e kolegjit zgjedhor që ishte le të themi është interpretuar si një... Ky për mua është një datë historike. Përse? Jam shprehur edhe në një koment timin, është një datë historike. Në mënyrë të vazhdueshme, unë po mundohem të bëj të vendos përpara jush kufizimet që ka demokracia.
çdo lloj diskursi që bën gjithkush tjetër që mendon se në datë 30 nuk duhet të ketë zgjedhje, ai sjell përpara demokracinë në mënyrë abuzive, të panjohur, po thot zgjedhje me një kandidat në 50% të zonave, 1/3 e qytetarëve shqiptar nuk ndihen të përfaqësuar, partitë më të mëdha të opozitës. Për përfaqësimin do flasim për më shumë. Se kandidati gri, se ne tham 1/3 për militantët e PD-s dhe të opozitës, si bëm një ndarje skematike, 1/3 dhe 1/3 e lam elektorat gri. Po dhe elektorati ngri do ta futesh të papërfaqësuar, se për ndryshe. Patjetër, po ne nuk e parashikojmë dot sot se si do të sillet elektorati gri. Elektorati gri fare mirë. Se elektorati gri ka nevojë më shumë se kush do tjetë për dy alternativa. Më lejo ta çoj deri në fund. Ky nuk është një ushtrim demokracie. Data 30 nuk është ushtrim demokracie. Ka një keq kuptim total. A nuk është demokracie, është ushtrim i kujt? Republike. Ky është një ushtrim republike. Ta thash, nëse ne do të jemi demokraci, që të bijem dakord. Denar Biba po thotë, në 30 qershor nuk kemi demokraci. Në datë atëre që ti të mos vësh fjalë të mia në gojën time kur unë jam këtu sot edhe gjithë ditën, unë po them që në datë 30 ne do të bëjmë një ushtrim republike dhe të shtetit të së drejtës. Demokracia, ajo që do të testohet në datë 30, nuk është më e mira e mundshme. Zgjedhjet e datës 30 nuk do të na japin eksaktësisht atë produkt demokratik që ne do të dëshironim. Unë, ti dhe njerëzit me mend të këtij vendi do të dëshironin. Po në datë 30 është fitore për shtetin e së drejtës. Në datë 30 zgjedhjet duhet bëhen. Zgjedhjet duhet bëhen sepse në këtë vend duhet pushojë së bëruri politik përmes pazaresh. Në këtë vend, në dëm të institucioneve. Në dëm të institucioneve. Në këtë vend duhet mësohen politikanët, jo qytetarët. Qytetarët shqiptar janë të mësuar, politikanët shqiptar duhet të kuptojnë dhe jo më kot ndërhyrja e miqve tanë ndërkombëtar është e atij karakteri shumë më tepër agresive nga çka qenë më parë, që në datë 30 të dashur shqiptar, miq tanë, duhet të mësoni të qëndroni rregullave. Nuk mund të ketë shtet pa rregulla. Vim të vendimi nuk mund të ketë shtet demokratik, po nuk patët shtet. Ndërtoni shtetin, pastaj bëheni demokratik. Dakor. Vim tek pse është historike kjo datë, sepse në fakt vendimet e kolegjit zgjedhor rregullojnë marrëdhëniet e palëve pjesëmarrëse në zgjedhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ku qëndron Kleçka që sipas jush që ka të bëjë me dekretin e presidentit për shfuqizimin e datës 30. Se dhe presidenti sot që doli këtë tha, nuk është ta... Nuk duhet komentoj presidenti, më ndje. Por i qëndrojmë pyetjes tuaj. S'kemi me presidentin. Juve mund t'ju komentoj. Po, më komentoni. E marrë nga aspekti formal, në kolegjin zgjedhor nuk shkoi dekreti në dukje, nuk u ankimua dekreti i presidentit të Republikës. Në kolegjin zgjedhor u ankimua një vendim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili i kishte rrëzuar kërkesën një partie, subjekti zgjedhor, Parti Socialiste. Subjekt zgjedhor i regjistruar në zgjedhjet e 2019-s. Ju e shihni subjekt zgjedhor, njëra për kontekstin. Nderuar, për mua subjekt zgjedhor. Po një se kam për Denar Bibën, e kam për teleshikuesin na shohin. Njerëzit duhet dinë që partia për Unitet Kombëtar e zotit Idajit Beqiri ishte në aleancë me Partinë Socialiste. Unë jam indiferent në këtë, veçanërisht në lidhje me këtë çështje. Realisht jam indiferent. Sepse njerëz të cilët thonë vendimi ishte para përgatitur dhe këtu jap zë në këtë moment edhe zërit opozitës në këtë që them, e shohin këtë si një lojë. Jo, nuk thon posaçërisht ashtu, thonë që e nxitën zotin Beqiri për ta ankimuar për të bërë një ankim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në mënyrë që të përfshihej dekreti i presidentit. Që t'i jepte pra legitimitet vendimarrjes KQZ-së për të vazhduar zgjedhjet. Ata që thonë është u kërkua me një lloj truku përfshirja e kolegjit, po jo se vendimarrja e kolegjit ishte e paragjykuar apo ishte e parapërgatitur. Vendimarrja e kolegjit ishte ajo që ju kujtoj se një nga ata gjyqtarët e asaj trupës, të gjithë të respektuar për mua, është ish gjyqtar i trupës që i dha Tiranën zotit Basha në 2011. E patjetër ka mbetur në vëmendjen në
kujtesën kolektive Tom Dreca, më shumë se sa çdo kusht tjetër. Le të mos merremi me emra, por për të kthyer te çështja. Ishte relatori i çështjes dhe kryetari i vendimar, sa i lexoi vendimin subtil dhe shumë të holl që i dha zotit Basha fitoren, kështu që tani më pëlqen ironia juaj. S'ka ironi fare, unë jam gazetar, unë jam flas drejt për drejt. Atëherë, në kolegjin zgjedhor shkoi vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. I themi kësaj çështjes, po. Por vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në pjesën arsyetuese merret gjëre gjatë me dekretin e presidentit, sepse nuk mund të ndodhte ndryshe. Nuk mund të ndodhte ndryshe. Domethënë ju thoni që kolegji duke lënë në fuqi vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili bën konstatimin e pavlefshmërisë absolute të dekretit presidentit, praktikisht po. Okej, një pyetje. Pas një dyshim. Ky lloj mezi pres sidoqoftë ta lexoj vendimin të zbardhur, nëse edhe për arsye profesionale, personale, doja ta shifja realisht se si e kanë, se si do ta argumentonin. Uroj që të mos dali pas zgjedhjeve të 3 qershorit, sepse nuk do t'i duhet kujt. Ose do t'i duhet vetëm jurisprudencës, po do ishte mirë që të vlente edhe për argumentin e ditës. Presidenti, ne nuk diskutojmë dhe nuk komentojmë presidentin, por në atë të tijen thot që daljen e tij sot që vendimarrja e presidentit të Republikës mund të kontestohet vetëm në gjykatën kushtetuese. Nuk po ju kërkoj koment mbi komentin, po ju kërkoj mbi argumentin ligjor dhe juridik, ma kuptoni besoj. E kuptoj. Në rastin konkret, institucionet ndryshme shprehen në mënyra të ndryshme. Institucionet, jo individet, institucionet. Parlamenti shprehet me ligje, vendime dhe rezoluta. Dhe institucioni presidentit e Republikës shprehet me dekrete. Dhe po flas për gjuhën e institucionit. Deputetët mund të shprehen si t'ju doj kokra e qefit. Gjykatat shprehen me vendime. Presidenti i Republikës, thot kushtetuta, shprehet përmes dekretit. Në ushtrim të detyrave të tij nxjerr dekrete. Ose edhe me heshtje ka dalë. Po flasim se si shprehet. Jo se si duhet nënkuptuar pastaj. Jo, pse presidenti shprehet me heshtje, një dekret, një ligj hyn në fuqi me heshtjen e presidentit. Nëse ai vendos që ta lërë në heshtje në atë lloj ligji. Por duke qenë se po merremi me elementin pozitiv, që shprehet me dekrete, çfarë janë dekretet? Merret paqësisht tashmë, pra nuk ka debat në doktrinën shqiptare, absolutisht në atë tuaj, ne në fundit nga ta kemi marrë, që dekretet e presidentit janë akte nënligjore. Me kushtetutën e 98-s, përfundimisht u vendos që presidenti i Republikës nuk mund të nxjerrë dot akte normative. Është e vendosur. Para 98-s, me ligjin për dispozicitat kryesore kushtetuese, zoti Berisha mund të nxirrte edhe akte me fuqinë e ligjit, për shkak të asaj çka zoti Berisha nënkuptoi në atë periudhë dhe për shkak se çfarë ndodhi her pas here se si u keq përdorën dekretet e presidentit të cilat kishin fuqinë e ligjit, kushtetuta e 98-s vendosi që presidenti i Republikës të nxirrte vetëm akte nënligjore dhe kryesisht dekretet janë akte individuale, nuk janë akte normative. Duke mos qenë akte normative, në asnjë lloj rrethane nuk mund të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese saktësisht në ligjin e vet është parashikuar që edhe në kushtetut, në 131 kushtetutës, të gjitha pikat mund të lexohet fare qartë nga çdo qytetar që gjykata kushtetuese merr në shqyrtim vetëm kushtetutshmërinë e akteve normative. Aktet individuale mund të shkojnë në gjykatën kushtetuese, por në një mënyrë fare të tërthort nga individi, është një proces pa rëndësi dhe pa lidhje me situatën aktuale. Dekretet e presidentit, duke qenë akte individuale, shkojnë vetëm në gjykatën administrative ose nëse janë për çështje zgjedhore në kolegjin zgjedhor. Ka dhe jurisprudencë e gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë. Vendimi i kolegjit zgjedhor numër 150 i 2017-s e zezë në të bardhë thot mund të konsultohet nga çdo qytetar në websajtin e gjykatës kushtetuese, përsëris numër 150 i vitit 2017 thot dekreti i presidentit për caktimin e datës së zgjedhjeve, kujtoni që në 2017 zoti Nishani e shtyu datën e zgjedhjeve me një javë, po ishte brenda periudhës zgjedhore. Një parti subjekt zgjedhor e goditi në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese në gjykata kushtetuese që nuk është vendim në fakt, duhet ta saktësoj, nuk ishte vendim i gjykatës. Vendim i kolegjit. Çdo lloj vendimi, vendim është. Nuk është vendim me 5 vota që nuk është vendim me 9, që është antar të gjykatës kushtetuese, është vendim me 3,
në kolegj, pa dal në seancë fare. Po në jetëve me 3 do tjetë, sa herë që të tentohet, të çohet një dekret i presidentit, veçanërisht për datën e zgjedhjeve, në gjykatën kushtetuese, gjithmonë një treshe do të thotë, kjo lëndë nuk është lëndë kushtetuese, drejtoju një gjykatës administrative. Dhe gjithmonë tek ajo treshja do të ngeci. Atëherë pyetja në rastin konkret, nërsa se gjykata kushtetuese e konsideron aktin e presidentit si akt individual, jo normativ, pra jo kompetente ajo për të shqyrtuar aktin e presidentit, dekretet e presidentit. Përse kjo çështje ju e quani historike këtë vendimarrje të kolegjit, ndërkohë që dekretet e presidentit, me ç'po kuptoj unë, ju thoni kontestohen gjykata administrative. Në gjykatën administrative. Apo sepse ky dekret ka të bëjë me zgjedhjet. Më lejoni. Po, shkurt që dalim tek pjesa tjetër. Për fakt të keq, kemi 2 momente, 2 konstatime faktike. Askush nuk e çoi dekretin e presidentit në gjykatën administrative, askush nuk i goditi vendimet e gjykatës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në gjykatën administrative gjithashtu. Sepse edhe sot e kësaj dite, askush nuk po i godet vendimet e gjykatës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në gjykatën administrative. Nuk mund të jenë të dyja këto gjëra që do të them tash të vërteta, o njëra o tjetra. Nëse dekreti i presidentit të Republikës është i ligjshëm, atëherë të gjitha vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë absolutisht të pavlefshme. Sigurisht. Haptazi në kundërshtim me ligjin. Po, që mbështet një Përse askush nuk po i çon në gjykatën administrative? E kanë bërë dhe përpara në studion me një koleg tjetër. Vazhdoi të sfidoj cilin do qytetar të Republikës të shkojë dhe të godasi në gjykatën administrative një vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kolegët tuaj të nderuar të Partisë Demokratike këtë gjë? Kolegë të mitë të Partisë Demokratike? Jurist më? Thirini në studio. Thirini në studio. Tani mos bëjmë lojë fjalësh, vetëm keni thënë që për disa prej tyre keni konsiderata. Absolutisht për disa prej tyre kam konsiderata. Dhe fakti, unë tani po bëj një smart guessing, fakti që nuk e çojnë në gjykatën administrative është sepse duke qenë aq të zot, e din që gjykata administrative do të lërë në fuqi vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Vim tek letra që keni marrë sot si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, të paktën sot është bërë publike për gazetarët nga zyra e shtypjet e Partisë Demokratike, është një letër duket të jetë letër tip origjinalitetin e cilës nuk e vas pak në dyshim sepse është përndar nga zyra e shtypjet e Partisë Demokratike, thot kryetari i bashkisë në fund dhe bashkia sipër është lënë bosh. Është në fakt njoftim për zbatimin e kushtetues dhe mbrojtjen e parimeve të shtetit së drejtës, mban datën 21, në fakt sot është bërë publike, po mban datën 21, pra përpara 4 ditësh, drejtuar ju si Komision Qendror i Zgjedhjeve për dirni Komisariatit të Policisë të Bashkisë përkatëse dhe në vëmendje misionit të OSB-ut Dirit. Ideja e kësaj letre është që të gjitha objektet ku ju keni vendosur si Komision Qendror i Zgjedhjeve KQZ-së, dhe sot një nga vendimarrjet ishte ndryshimi i vendodhjeve të KQZ-ve me kërkesë të prefektit se i papërshtatshme në një vend të tjera, bashkia në fjalë do t'i marrë dhe sheshet po ashtu do t'i përdor për, sikur se thot diku atje, për festa për në një shtet të drejtës, çdo autoritet ka një hapësirë të vetën diskrecionale në të cilën patjetër e ka nisur komenti. E ka nisur komenti, qartë. Po komentet e mia kështu janë. Në mënyrë që të kuptohen nga të gjithë. Mund të jetë pak edhe për shkak të faktit që në limitet e kohës, unë jam edhe pedagog në fakultet edhe. Kjo do të thotë që disa të zgjedhur të popullit, pra demokracia, po thotë ne nuk duam t'ia dim për shtetin e së drejtës. Dhe po i thosha që autoritetet, kur vendosin, qoftë ky presidenti i Republikës, kur nxori një dekret dhe pastaj e çdekretoi, apo të çdo autoritet tjetër i organeve të administratës publike, presidenti është administratë publike, kuvendi është administratë publike, ekzekutivi është administratë publike, i nështrohet në fund fare vendimarrjes gjyqësore. Gjyqtari në një republik flet i fundit dhe pas tij të gjithë heshtin. Gjykata foli. Prandaj vendimi i kolegjit është historik. Foli, përfundimisht dekreti i presidentit u konsiderua absolutisht i pavlefshëm nga një trup gjyqtarësh të kolegjit të gjykatës së apelit. Vendim përfundimtar, është i pagoditshëm në asnjë gjykatë kushtetuese. Tani këta zotrinj, ne ishte 15-0? Dhe ishte 15-0. Këta zotrinj, të cilët
janë edhe disa ditë përfaqësues të popullit, deri në 10 gusht, thonë, ne nuk e njohim vendimarrjen e gjykatës në Shqipëri. Kështu që ju lutem shumë, i drejtohen Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zbrazni ambientet cilat janë në administrim, ato janë të shtetit, nuk janë të bashkive, po janë në administrim të këtyre bashkive, zbrazini ju, sepse ne na duhen, thot diku aty, për aktivitete artistike. Nga data 27 deri në datë 2 korrik. Nuk, të paktën të mos bëhen qersharak. Të paktën të mos bëhen qersharak, zoti Mzdiu e të tjerë, të cilët do të bëjnë në datë 30, 1 dhe 2 korrik aktivitete artistike, ndërkohë që ky vend do të celebroj në datë 30 qershor marrëdhënien e tij me kushtetutshmërinë dhe me shtetin e së drejtës. Nuk është e rastësishme që partnerët ndërkombëtar e duan me patjetër. Vim tek menaxhimi datën 30. I ditë përditshëm i problemeve që ju keni. Kemi asistuar këto ditë dhe kjo është kjo letër është një ndoshta është dhe vepër penale kjo, ha? Është shpërdorim detyre dhe pengim për zhvillimin e zgjedhjeve. Dakor, si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve keni tagrin të bëni paditur ta padisni? Prokuroria kallëzim. Kjo është vepër që hetohet kryesisht nga prokuroria. Prokuroria që në momentin që kjo gjëja do të realizohet. Mund të hetohet kryesisht, mund të ketë një dhe kallëzim nga ana juaj. Përse nuk apo do prisni të shihni datë 30 zhëndos? Po këtu jemi në momentin e gërfosjes së gjelave. Okej, në datë 30, në rast se do të keni probleme të kësaj natyre, se këtu dua të dalë. Dhe ne kemi parë edhe për raste kur ka pasur këto ditë, kemi pasur përplasje. Unë nuk besoj se do ketë përplasje në datë 30. Përse? Më argumentoni pak? Nuk besoj se do të ketë përplasje. Çfarë ka ndodhur këto ditët e fundit, kur zoti Basha në mënyrë fare paqësore, qytetare dhe të vlerësueshme mori familjen e tij dhe protestoi ashtu si kundër i takonte të protestonte. Unë i respektoj bindjet e njerëzve. Dhe ajo ishte një protestim fare paqësor. Mendoj që ai është fillimi i asaj çka do të ndodhi deri në datë 30. Sepse ajo që bëri zoti Basha është një gjë. Kjo që shohim është një gjë tjetër dhe shkresa që ju ka ardhur zyrtarisht si Komision Qendror i Zgjedhjeve është shkresë zyrtare. Është kërkesë zyrtare. Tani, ajo shkresë e ka përgjigje. Ju si jurist flisni në bazë të dokumentave apo jo? Natyrisht në bazë të dokumentacionit. Po, në bazë të dokumentacionit. Dhe ka ardhur një dokumentacion konkret. Në rast se ai dokumentacion konkret që ju kërkon të lironi ambientin ku keni vendosur KQZ-së në kundërshtim me ligjin. Dakor, në kundërshtim me ligjin, në datë 30 ekzekutohet, pra kërkohet të lirohen ambientet. Si do të veproni si Komision Qendror i Zgjedhjeve? Sepse nga rast pas rasti, këtë di, rast pas rasti, po natyrisht edhe kallëzime penale fare mirë, patjetër. Po në zonat ku do të jetë pamundur të mbajnë zgjedhjet. Unë uroj që të mos kemi të tilla, po nuk ka asnjë bazës materiale, është hapur mbas orarit caktuar, pa dyshim, ka pasur raste, në shosh, në shal, në pult, ku diu se ku në zonë. Zgjedhjet do të përsëriten. Do të përsëriten? Kur mbas 2 javësh, siç e parashikon? Pas 45 ditësh. Por brenda një kohe sa më të shpejt që t'i japim mundësinë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të përgatisë dhe bazën e re materiale. 45 ditë, a nuk e zgjat? Sepse do duhet printohen fletë të tjera. A nuk e zgjat kjo zoti Biba mandatin atyre të zgjedhjeve lokale atje ku nuk do të jenë mbajtur zgjedhjet? Se zgjedhen mbas 45 ditësh. Natyrisht. Se këtu i rikthejmë argumentit tuaj të parë. Natyrisht, po këto janë raste të cilat këto janë shqyrjet e ligjit. Këto janë realisht shqyrjet e ligjit, sepse ligji në asnjë lloj versioni nuk parashikon moszbatimin e tij në 1/3 e vendit. Është shumë i mirë ai ligj, ose ai legjislator duhet ndihet realisht i mirë, i cili kur prodhon një produkt, një akt normativ, një ligj në këtë rast, mendon që në 1/3 e vendit ai ligj nuk do të zbatohet dhe nuk do të zbatohet jo sepse dolën lumejt apo ra tërmet në atë zonë, por sepse të zgjedhurit lokal, njerëz të cilët paguhen nga taksa paguesit shqiptar, bëjnë shfaqje të këtij karakteri absolutisht në kundërshtim me ligjin. Një pyetje në lidhje, mos ta humbasim fillin vetëm për informacionin që kërkuar presidenti për vakancat e krijuara në parlament.
Ju keni kthyer përgjigje? Absolut, po, patjetër që i kemi kthyer përgjigje. Ka gjë për të presidentit. shtuar, për të komentuar atje? Jo, nuk besoj se ka, nuk e di përse posaçërisht e përdori, edhe nuk dua të ngreja mendësime përse presidenti e do atë informacion. Kem dëgjuar unë, ju të gjithë, veçanërisht nga kolegë analist nëpër media që e do për të shpërndar parlamentin, e do për të përgatitur mbrojtjen e tij nëse do të shpërndahet, nëse do të shkarkohet nga ky parlament, por le të presim. Për ta parë si përse do Komisioni Qendror i Zgjedhjeve respektoi kërkesën e presidentit dhe ja dërgoi. Një pyetje që ndoshta tani po i parapriun, ju do më thoni pyetni zotin Zguri, por në rast se zoti Zguri nuk do të marri pjesë në nxjerrjen e rezultatit. Hipotetike, rezultati do merret me 4 vota nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Rezultati final përfundimtar i zgjedhjeve nuk merret dot nga 4 veta, kështu që ashtu siç ndodhi në 2013 kur kishin mbetur vetëm 4 kolegë, do të shkojë në kolegjin zgjedhor, por është një formalitet, sepse rezultati përfundimtar nuk është gjë tjetër veçse mbledhje matematike shumatore e rezultateve në çdo zonë. Dhe një pyetje të fundit për formatimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ju jeni një komision qendror i zgjedhjeve i paformatuar plotësisht. Prej kohësh, prej shumë kohësh. Dhe prej 2017-s ju keni qenë propozimi i Partisë Republikane. Vazhdoj të jem propozimi i Partisë Republikane. Si e shihni këtë, një koment për këtë lojë që është bërë në 2017-ën? Kur me zoti Zguri që ka qenë historikisht propozimi i Partisë Republikane, është propozimi i parlamentit nga mazhoranca e majt që e votoi. Në bota, se e kam pyetur zoti Zguri këtë prandaj. Bota udhëhiqet nga rregulla dhe nga parime. Parimet nuk janë gjë tjetër veçse rregulla, të cilat për jashtëzakonisht shumë vite kanë treguar që meritojnë të respektohen. Dhe këto rregulla ngrihen dhe bëhen parime. Norm, po. Rregullat e tjera pastaj variojnë në bazë të elementeve ekonomik, shoqëror, filozofik, politik të një vendi dhe rregullat ndrojnë rast pas rasti, parimet mbeten. Kur politikanët cënojnë parimet, thuhet është një maksime së drejtës, vendi rrëshqet në paradokse. Dhe cili është parimi është se parimi ka qenë baraspeshimi politik i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Parimin e identifikojnë ju, paradoksin ja u them unë. Paradoksi është që në këtë moment Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dhe kryetarin dhe në kryetarin si propozime të një partie jo parlamentare Partisë Republikane. Okej. Mirë, unë ju falenderoj që ishit këtu, zoti Biba, zoti Denar Biba, nën kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, uroj të gjeni gjuhën e përbashkët në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të menaxhuar një ditë zgjedhjesh totalisht dhe krejtësisht të pazakontë, siç është ajo datës 30, por që sipas jush, për të perifrazuar, do të jetë një ushtrim i ligjit të Republikës dhe jo i demokracisë. Dhe jo posaçërisht i demokracisë, me disa problematika për demokracinë. Por më lejo dhe do të lutem, sa do të zgjasi mandati atyre individëve të cilët do të zgjidhen në këto zgjedhje? Mund të zgjasi sado. 6 muaj. Nuk e përjashtoni hipotezën e një askush nuk mund ta marrëveshje politike. As e parashikoj, as e përjashtoj. Sa do të zgjasi mandati atyre? Në rastin më të gjatë do të jetë 4 vite. 4 vite mund të jenë shumë në jetën e njeriu, në timen dhe tënden, po nuk janë asgjë në jetën e një kombi nëse ai komb nxjerr një leksion mbi shtetin e së drejtës dhe demokracinë ashtu siç duhet të jetë, jo demokracinë ashtu siç e përdhosa. Denar Biba, faleminderit që ishit me ne. Nderuar teleshikues, ju kujtoj se i Ftuari vjen sërish ditën e njëjtë. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.